in addition or in the alternative. Veç gjykimit, e rëndë për Arjani Nipin e ishzëdhënësit të UÇK-s Jakub Krasniqit, është edhe fakti se gjaxha i tij është në një qendër të burgosurish me kriminal të shpallur lufte. Me njeriu i cili u shpall fajtor për gjenocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, e që u dënua me burgim të përjetshëm, Krasniqit po i duket i papranueshëm dhe i pa imagjinueshëm fakti që ish luftëtarët për liri, sipas tij, të ndodhen në një vend me të. Mladiqi dhe të tjerët. O, në vendin ku ata shfrytëzojnë për pushim, o, të njëjtin vend pushimore e shfrytëzojnë të dyja palët. Me kriminalin serb të Bosnjës u ballafaqua korridoreve edhe ish kryetari i organizatës së veteranëve të luftës Hysni Gusati, që shëndroi qetë si të tjerët. Jam përplas me fjalë që ju jeni kriminal. Nipi i zëdhënësit të UÇK-s thot se edhe kur i bëjnë vizitë familjarët, kontrollohen rrept dhe i bëjnë të ndihen jo rehat. Na skanojnë trupin, domethënë, dy herë. Nga dyert që i kalojmë para kësaj radhe ka pas edhe kontroll në Elshun edhe qenë të tyne. Krasniqi thot se të gjithë ishkrerët e UÇK-s të cilët po mbahen në paraburgim në Hag, e kalojnë mirë me njëri tjetrin dhe rrinë bashkë që gjithë kohës. Bateko e marën qajnë, punën që banate, për përgatitin e ushqimit është, si që dhe thonë, atë është nasimi.